Njatëherë kur jena të pafrytshëm, njatëherë kur nuk japim ma të mirën tonë, bim në të keqen, bash njat moment kur premen çdo gja bahet e neveritshme përreth nesh e prej nesh, Krishti ndërhyn te Ati vet, sikurse ai punëtori i vneshtës, edhe i thotë, jepi kohë, jepi kohë, Hyj unë garant për ta. Ti jepi kohë. Kujdesem unë për ta. Edhe pse kanë ra në të keqen, baj unë çmosin për me i çu ata. Do të punoj me ta. Jepi kohë. E mandej, bash për këtë gjo, për pështimin tonë, Ai dhuron jetën. Ai jep vetveten, derdh gjakun e vet, e me të na pastron, e hyn garant te Ati për me na pshtu, për me pshtu shpirtin tonë e jetën tonë.